Agencia Amerikane e Sigurisë Kombëtare në SA pritet të fillojë këtë javë të heqdor nga mbledhja e tabulateve telefonike të amerikanëve, pasi Kongresi dështoi në përpjekjet për të reformuar ose zgjedhur programin dikur sekret, i cili skadon më një qershor. Liqëvënsit janë lërguar nga Washingtoni për një pushim një javor pa trejtuar programin e mbledhjes të tabulateve nga Agencia e Sigurisë Komptare. Nuk është e qartë nëse ndo një masë për të reguluar këtë të qështje, do të mund të merte mbështetjen e mbështetje në të dyja dhomave të kongresit. Në një votim, pas mes të shtunën, senatorët hodhen poshtë një përpjekje të minutës e fundit për të zgjeruar për dy muaj programin e nëse asë për mbledhjen e tabulateve.